Demokratët për e dy ditë është kanë hedhur akusa për të shkuar në kryetari të rritë të bashkisë Shkodrë Valdrin Pietri, duke u rikëthyrë kohës kura jeton të në Itali në vite 2001-2002. Ata i kanë bërthirje prokurorisë përgjithshme të verifikojnë se Pietri ka vshehur apo jotë kaluarën me formularin e dekriminalizimit, por vetë kryetari rri bashkisë i kontaktuar me telefon nga TV1 Channel ka zgjedhur të sharoj pretendimet e opozitas të shpreura për mes sekretarit të përgjithshëm. Unjoa në përmjet kërkesës së zotit Gazment Bardhi, i cili bazohet dhe firmos mbi indicje publike. Sigurisht që jam i hapur mbi shëtë verifikim timim, por jo mbi indicje publike. As më mirë se institucioni prokurorisë përgjithshme nuk mund të kthej përgjigje kërkesës së zotit Bardhi dhe qdo personi tjetër të interesuar apo kurioz. Pasi institucioni ngarkuar nga ligjë për të kryer verifikimet e kërkuara të ketë këthyër zyrtarish përgjigje, Gana na ime do të një prononcim publik mbi këtë kërkes të Zotit Bardhi të bërë në emërt Partiz Demokratike. Përfundon komunikimin e ti, Valdrin Pietri. Krybashkja ku i ri shkodrës pritë të marë sërtarish dhe tyrën në gjusëmën e muajt gusht, ko kur imbaron edhe ligërisht mandati Voltana Ademit.